Largoni, largoni, zoti aty. Oturi, po, po Shkodranu, kush largoi? Shkodrani i mirë, po haruam këtë pak, mirë. Atyre, mbrëm keni luajtur calceto. Po, por po, keni luajtur calceto. Wow, hajde një quna se keni luajtur calceto. Unë do kem qenë portier. Juli, po, duhet ta dinë të gjithë se kujt i detyrohen përfitore dhe sigurisht i detyrohen të madhit, të vetmit, Julian Deta. Patjetër, patjetër. Gushet me marihuanë dhe... Albano! Albano dhe Egi ju jeni shumë skeptik. Ha mo lale, ha? Mirë mrom, lale, mirë mrom? Mirë mroma, mirë mroma. Mirë mroma. E, Nesha mrom, super lale. Kush, Reali, Barcelona, kush? Nesha jo, mo që lujtë, po ty Nesha, Shqipria. A mor bursa Nesha, mor kena... A ma kena 6 vjetë që të shimë falisë... Nesha mrom, e kujtoni Nesha mrom, lale? E kujtojmë Nation Mame, lale. E ma mene! Kishtë të shkipë, mos mund të shkote më mirë, se i gol për më... Po i gol për më, po i boni, boni diferencën, e i golin diferencë! Po ha mërë burë që diferencën, se i gol njështë! Gulli si bo diferencë! E kam bo una! Po mërë! E më të gol leshi të shipo... Gol me penalti pa dash! Shushur! Shushur që patëm faqë që është i besi kështu si tëtë njerës edhe i kapi këmatobi në fund ato gojtë. Qili besi më da? Besi. O, shok! Golin e kam bo unë atë që i boni diferent. Jo, golin e bëri besi për ledit. Jo, ma golin e bona unë! E bëri besi të ashtë për ledit. O, e bona unë, ma va! Jo, po e bëri Obama të ashtë për ledit, ashtë besi e bëri golin e bona unë. O, e bona unë, a bona ty golin! Nuk e bona ti, ma da shë e bona. Më falj, stop, se këta budalin jo, numri 4-metë është Besi tash, ka Besi 14. Ej, po fali seko, po kam 6 vjeç i majë numri 14, ma u t'jo, o, Albano! Dhe gjo, nuk me intereson fare të flas drejt për drejti me ju, more vesh apo jo, nuk di qatë. O, plak! Besin e kena shok, po ma ato për masa, zbo golej. Jo, është arsyeja pse mbajt mend kësaj radhe, se një njeri aq i bëshëm le ta quaj. E mos e vritur merrem se. Po mos ke keshë shiko. A mor burrë. E pa e pa gjithë më e pa lagja, e pa fusha, e pa gjojna, e pa duart trokitje më dhan mu. Bona gol më burr. Ju bona diferencë. E mo e se s'ka në gjë kështu më burr se na bite burr. Kësaj radhe Besi i radh tjetër e bo ti. Po një bi. Sa radhe Besi e tjetër mamaja jote. E po na bona mo se radhe Besi. Sa radhe Besi radh tjetër. Po bona gol më dha po. Se do vi do vi prap mamaj ti të luaj me ne, si që rria 2.5. Ja, ja, mami, mami, bove dhe muskuj barku. O, plak, më falj. Unisem nga lagja. Po? Unisem për të lujtë kalqato. Pa, po. Se ma hoqe këte. Po. U organizum. Veshëm ato dreq bluzas. Stop, pashtë dhe vishin bluzat, më të qoj mesaje dashura mua, se kësoj e këte. Se mbaj mënd, po? Po, e pashtë do t'i këtë. Ty qoj mesaje dashura, kjo shkojnë banjo, se kishtë e për ato. Vajtëm të kalqeto, u futëm për t'lujt. Po, pashtë dhe luashin, më të qoj mesaje dashura, se kësoj e këte. Se më në fundu bëra 30 zura dhe dashura. Qoj mesaje dashura e tjera, kjo shkojnë për dytë në banjo. E ra bilbilit e roja kalqetos. Pa. Dali se kom. Po ka qenë Visjani. Si ba pasioj nga kornja mu, nga unë, hop, hop, he! E, ka qenë, ka qenë. Po unë e mbajmë që e bëri Besi golin, dhe temë dhe njështë. Ba stive primi e bëni golin Besi plak, edhe fiksoj. Fiksoj. Mama tua ja në të njëtin dhe dhe nëjë shoqe, se jemi dhe lagje. Më falj, ka mundësi... Nuk ka, nuk mamat nuk në fare, nuk në fare, nuk në fare, nuk në fare. Këndë shkosh më? Do marrë Visjani telefon! Se ka pa golin, e ka e pa ka poj. Ndërko që Juli tenton të lidhe me Visjanin, Visjani i mërzitur nga kolegët ishte duke pirë një kafe. Po po, një kafe. Alo! Alo, Debin! Visjan, nuk ruan kujtime të bukra ga djemët. Alo! Trafika. Po cërë, po cërë atje kafe! Hama, ha, cërë, ta cërë. Po, cërë, lesh, lesh, kafe pra! Ta cërë. Një gjo, pa zola, vjen që këtë shpia këtu? Kush, ke ku shpima? E, te këto, me neve këtu të shpia. Ke me neve, ku me neve, mo? Ke ku shpi, mo? Me ata plerat, mo? Me atë banë me ekin, mo? Me atë artur njerët, artur njerët, artur njerët. Kuje, kuje, se vjuna të, kuje? Po, jo mos vjuna në, e di që më kanë bo, mo, ta. O, Visjan, o, Visjan. Kanë djekë brekët e mija me panta, mo? Që kanë panta. O, Visjan. Me arush, me dutush. Visjan, alo. E. Kuje, vla, se vjuna të? Jam kafe këtu. Kafe.
Fal, se i keni djeg pantallonat Visianit. Ne pantallonat Visianit, vetëm të mbathurat, mbathurat. Mbathjet i dojëm vetëm. Ishte kështu, o Visian. Hajde çik të shtëpia çafshu. Ku ke shtëpia këta? Këta. Po ta të ulpra. Këta të lërët. X vionën. Nuk vionën, diçon kanë bëmu. Diçon kanë bëmu. Dola nudo, tu kërcy. Se ndogjin ato, thash mos bëj figurë të keqe, po kërcej. Shkoj të shtëpia. Falë, se kam jalë tjetër, lujtën dje kalqeto, lujtën dje kalqeto. E mamën. Ashu, e mamën që i bonë unë atë gullën? A mamën që i bonë unë gullën, haqë tja thuj, a mamën dhe shumë. Se kam e në aty të shqit, lutëm, se jam mërzit. A di sa i mërzit të? Jam shumë mërzit. Mirë, mirë. Stop. A e mbanë mënd ndeshin? Po, po. Kaq. Hajde thuj qika tyre se kush dreqin e bo një gori. Nuk vijon të gata, nuk vijon të gata ordinera. A tërnera ta, janë ordinera. Në në motër, hajde. Tjap 2.000 lek po erdhe. 2.000 lek. 2.000 lek. 2.000 lek të mom, nga jo që ka të figurën ati robit aty. Po, që thot, je Shqiprim jetë ndërë, asë ti se kanë vu. O, njënë, 2.000 lek. Po, po, erdhe, erdhe. A është ajo me figurën e Sales aty. Quna, o zgjithësim situata. O, visë jam bre grisur i hëmëll. Amen. Mirë më bafjete. Ajë qikëtu, ajde. Ajë qikëtu. Do prap të afut kokën dhe banja se adite. Ej, ej, quna, me qëtësi. Jo, plako, ke gëtë. O, jo, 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 gjdo gjë, ta së qarojmë. Ama hajde burë më në lale. Gjdo gjë është në kontrol, gjdo gjë. E di që unë. Klute shumë. Ej, po, ej, ej, pao, pao, ej. Okej, ma. Ne kemi qenë djenë kalqeto, apo jo? Duke luaj të futbol. Bravo, shku ma shumë. Pa, pa, ta, qa, po, golin që i boni diferentë. Po. Këtë gol që i boni, këtë lesh diferentë. Oti, kush e boni? Po, sa për golin, më thonë? A thu për golin? Kush e boni, thuj këtyne. Po, për golin, më lanë mu pa brek me së autostrade që për kërceja aty. E dojë të kërciju, më se merdi zërë me dalë shumë dhe është kërceja. Ovisjan, ovisjan. E lamë, nuk jam kondra, e lamë. E lamë. Edhe njërë, mi le brekët, golin që e boni. A, diferencë. A, okej, okej. Për golin. Se mra vëmët në këtë diferencë. Po pra. Ku se bërje preq golin? Po pra, okej, ta them, po ta them. Për golin. Ma bërë këta që më ka të bërë tatuash kërris me tata devil a i plera. Ja ka bërë, ja ka bërë, ja shkime ma marja kër e lanë. A i bërë, qëra manë. Ore Visian. E bërë të ti tatuashe? Golin që i boni diferencë. Në thënë. Kush dreqin e boni djenë në ndeshën e përkë, ka që dhe që bombe? Ndë. Ma e për 2.000 lekë shënë. Ta japa tje, e kje. Oke. Golin e boni e i më besi, fanile ka të nga. A që e më bërë? A që e kje boni besi më të kja? Ajde, gjatë gjatë e mua ti. Besi, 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 besi. Një sekund, o ti. Më fundë, s'ka rëndësi, rëndësi ka që fitoj skuadra. S'ka rëndësi? Po ti na fune kanceri, ke tre. E më mirë s'morët fare më burë, se së bëti telefon të kishardhë dhe kisha bëvit gollin? Nga që fisin e gjenë atje? Si, si. Se së pëmorët telefon kër shkoni me lujtë, ka qëtë të lamneri që fisin e gjenë? Kisha e fare ka qëtë të ti? Po, o plak, po ti isha ka qëtë të... Purë, tha këmë, kisha latë mërë atë. Po ti isha ka qëtë të kisha bë gollin, që kishte bë... Diferencë!